Kanë rujt. Po, Se ky kish mujt mu djeg me qindra herë. Po nuk u djeg asnjëherë. Qa po ta thiri ku është? A s'jam të incizua? Yes, jam. A nale tash. Po. E, qitu Ku je, na Adi duhet me prek që me rreh tel. Ku je? Që tel është më mirë me rreh. Po çka të dëgjova për me dokumentacion ti henez ki. Pa. Pse? Ti e din kur e kemi problemin e kish. Qysh më në po, a tha jam në Kosovë, kena i në Kosovë. Po, e pja telefoni, se ata e lanë me fol, e pja. Nuk e ka telefonin e, po e merr ke telefonin vetë dhe që po pati valë shqiptare. Po, e kanë masakru. Po me telefon, me telefon të vetin, hajt ta thirrën telefon të vetin. Ja, sa drejt sot. E pas kanë orë policia ato. E, e pas kanë orë policia ato. E pas, jo, e pas kanë orë kufe. Po vëlloj. Zi, që për vetë. E? Po. Po ai nuk po persona non grata bre burr. Po shoq, a pja qënë, a pja qënë në telefonin? Po jene o vëlla mos ban hajgore se na te prit në emision, veç të lutem të çaj telefonin të flas, apo vjen as po vjen. Kaq. Ha, hajde se unë flas me policinë, ama ama në telefon. Hajde rri qështu, rri mëse shkëm. Okej. Ha. Ama thuj po do thuj prezantuesi me vet, apo vjen as po vjen. Allo. Po. He, o Atë Nikoll. Jo, jam Atë Nikolla, thash jam shoferi. Po pse ma ndon lo vëlla, ai tu shku atje? Po, në the bëja ti se po flas me policinë. Po dhe? Po ju me policinë, po ti e pja telefonin tanë, burr, ç'me folën me policinë? E pja Atë Nikollës telefonin 2 minuta burr të foli me ta, vjen, s'vjen edhe u kry. Ja, tash shihi se po mundohem të më kem hena. E pja burr se jena në emision live që 3 herë nolin, jeni nisi që 6 orë. Keni Me ja dhanë pak Atë Nikollës telefonin, për emisioni thuhet e thirr. e zyra atje. Po. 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 Ja i sekund që po futem hena, dhe Padria. Alo, Ja, po futem hena. alo, Jo, alo. po. Po foto o vlla, mo foto se ku ka kështë e kam. Alo, Alo, Sadri. he, Atë Nikoll, qa po? Na kanë ndaluar këtu në dogan. Pse? Nuk e di, as nuk ka asnjë urdhër dhe duhet të Qysh një urdhër? Pa, ama një polic në telefon. Ama një polic në telefon, thuj, Sadria, thuj po thuj. Jo, nuk dëshiron që nuk i lejohet. Po kush është? Qysh nuk i lejohet? O burrë ne jena live në emision. Ani lëshori në telefon, të vish ti kallzoj jena live në emision. Çfarë urdhri ka? Po kush është o burra, për me ditë emrin që ka? Po ku je, a në Shqipëni a në Kosovë, o burrë? Po për çka të kanë ndalu, o burra, për me ditë? Po, po unë jem të i thirë, baki ke lanin ta thiri, për çfarë arsye të kanë ndalu, o burrë, thuj policit. Thuj Sadria, po thuj Sadria i emisionit Kojshia Show të të vetë, thuj, po ko qef veç me ditë. Po jo s'ja tha, se s'nita. Mos na marr, mos na moj se na ke mojtë në 12 natë. Po nuk mbylle telefonin. Telefoni po A është i Kosovës policia i Shqipërisë, veç ta di. Pa bën thuj emrin me ditë, thuj Sadria po të thirr, pe emisionit Kojshia Show. mbylle telefonin. Pa në... Ky Shqipënisë, alo, kisha atje? Cila polici ka në? Kosovës. A dim pse? Ha? Ka mojt një mesh për djetë. E është kitë kanë protestu për që të S'ka tjetër arsye. A përshe, me nëherë, shteti jote. Që po thu ti, edhe qysh po do me përparu? She, veç për që atë e kanë bu. Se u shku ka mojt meshën Që kjo nuk ka shkatru gjatë shumë. kishën ortodoksin për djetë, edhe kanë bërë ndalesë. Ja veç ta jep një drejtorën, në veç pak. Me çfarë keni dore me prit një 5 minuta? Jo, tash është vështirë, na masi kem nejt, na e qojmë deri në fund. Kuj punë? Alo, ku je shoq? Dogan. Po, a? Pa që qështu, qështu shko me telefon, thuj të drejturi, thuj, thuj Sadria, thuj po të vet. Ama? Jo, që në dogan jam, Allah, që? Dogan? Po. Më të përshëndes. Thuj një polici, thuj Sadria, thuj po do me fol, thuj se kish fol me komandantën. Alo? Ama një polic aty, ku dush? Ja, ku është e, ke dritarja këtu. S'mune me hy ma thellë. Jo, po një polic ama, një polic. Po, s'mune me u fut ma, ma Po jo bre, një polic te, te kabina, jo aty, një polic te kabina, o vlla, ku dush? Që që aty në kabinë? Ja, e mino. Ama thuj po të thirr, thuj Sadria emisionit Kojshia Show. Ama. Epja. Epja telefonin burr? Ja, e sekundë. Alo. Po epja mos i kalo burr, pse pi kalon policinë, i kalove. Epja telefonin që aty. Epja dikuj, epja dikuj. Epja thuj Sadria emisionit Kojshia Show dy fjalë po do me t'i thonë, hajde. Epja o burr një polici që aty, epja. Që o burr i ki policinë që aty, epja. Një minutë, thuj, Kojshia Show emisioni, thuj. Po, Kojshia Show, thuj, po thirr. Kojshia Show, thuj, emisioni, kish fol me, me komandantin. Po. Qysh je, Sadri? Si je qëtë, çka bone? Mirë, ju? Që si kalove? Mirë, faleminderit. A ka, a ka mundësi, a ka mundësi me, me, me ditë për çka e kanë ndalu atë Nikollën? Vallaj, s'muna me dhonë informata njëherë për njëherë. Po mu, unë e fula është edhe më thanë që... Me kon? Komandant... Çka ka lidhje me pikën kufitare në Bërmicë? Po dhe pa, mujna me ditë informacion, për çka, burr? Për besë, jo Sadri s'muj me dhonë informata, nuk jena të autorizum. është një kërkesë e një njësisë, janë tu bo hulumtime, po presim. Dhe me unë nuk e lëshojnë sonte, që të vazhdojmë na me emisionin. Ja, nuk muj me thonë Sadri a e lëshojnë, a nuk e lëshojnë, nuk muj me thonë. Po se na jena live në emisione për çto të thira, vëllai. Po, na ka dhë edhe ai Ati, po çka me bo? Janë, kur del këtu në kompjuter me të kuqe, s'kem qare pa marrë mos era. A na neve që edhe na nuk e kem qare pa e qitë që e keni arrestua, për se jena live në emision. Hajde, kaloni mirë. Hajde, tong, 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 tong. Faleminderit. Tong, faleminderit. Jemi kthy prej bllokut të parë të marketingut, në këtë rrëmujë se atë Nikollën po thonë që e kanë arrestu, profesor. Është kufi, është orë, po thonë që kanë arrestu, e? E kanë arrestu, po. Sonte ka pas motivi nuk dihet. Nikolla, po unë fola në telefon e po të dhe ju, po thotë motivi nuk dihet, po thotë veç kam ndalesë. Me siguri për shkak temës të manastirit Deçanit. Ndoshta. Edhe e ndalesën që e ka pas, edhe e ka organizu thallë pas e Enver. Unë mendoj që ka qenë kishin te Podujeva, edhe pak që ka qenë atje, ata Serbia është anku, me siguri edhe... Edhe manastirit Deçanit, më thonë një ndër një ndër shko, shko që, manastirit Deçanit... që e kanë arrestu për arsye se tash tha dhe profesor është problem shumë serioz manastirit Deçanit. Secili manastir. Secili manastir. Secili manastir. Po vetë fakti nëse arrestohet dikush, për si shkon lutet në kishë, ku ka të drejtë me lutë si besimtar, edhe ai në rastin konkret tonin është ortodoks, nuk ka në botë logjikë, sipas besimit ortodoks, që i ndalohet një besimtari me shku.